Ne vim në këtë botë dhe Zoti na jep gjithë secilit prej nesh ndërgjegjen ton. Tani, çfarë do të thotë kjo? Shikoni me kujdes. Kjo s'do të thotë që çdo ndërgjegje ka të njëjtin funksion. Nuk do të thotë që kushdo që ka një ndërgjegje domosdoshmërisht beson të njëjtën gjë, sepse ndërgjegja është alarmi që ndizet brenda nesh kur ne tundohemi të bëjmë diçka që është e gabuar. Atëherë kur marrim drejtimin e gabuar. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni, a mund të jetë ndërgjegja drejtuesi yt? And Jesus came up and spoke to them saying, Toda potestad me es dada en el cielo. A mund të besosh ndërgjegjes tënde? Ti ke një të tillë. A mund të besosh? A jeton sipas saj? Shpesh dëgjon njerëz që thonë besoj ndërgjegjes. A është kjo diçka e zgjuar? Nëse po, pse? Dhe nëse jo, pse nuk është? A mund të besosh ndërgjegjes tënde? Pikërisht për këtë do të flas në këtë mesazh dhe është e rëndësishme. Pra, nëse ndërgjegja jote nuk është e besueshme, atëherë do kesh telashe. Shumë njerëz kanë një ndërgjegje që nuk mund t'i besohet. Për këtë arsye ndodhen në mes të telasheve. Ata kanë dëgjuar ndërgjegjen e tyre, por ndërgjegja e tyre ka qenë aq shumë e dëmtuar saqë nuk i ka çuar në drejtimin e duhur. Pra, duhet të shkojmë tek e para e Timoteut dhe kështu së bashku le të shohim se çfarë mëson shkrimi këtu për ndërgjegjen tonë dhe Timoteu i ri, ishte dërguar nga apostulli Paul në qytetin e Efesit për të drejtuar kishën atje. Një nga përgjegjësit e tij kryesore ishte të merrej me mësuesit e rrem. Kështu që ai thot në kapitullin e parë, vargu i dytë, Timoteu, biri të vërtet në besim, hir, mëshirë dhe paqe prej Perëndis Atit ton dhe prej Krishtit Jezus Zotit ton. Ashtu si të nxita kur u nisa për në Maqedoni, qëndron në Efes për të urdhëruar disave të mos mësojnë doktrina të tjera dhe të mos merren me pralla dhe me gjenealogji që s'kan të sosur, të cilat shkaktojnë përçarje më tepër se sa vepra e Perëndis që mbështetet në besim. Pra i thot hapur më një herë se cila ishte puna e tij, sepse aty e kishte disa që mësonin doktrina të rreme, duke konfuzuar njerëzit, trazuar kishën dhe shkaktuar shumë probleme. Mëtej shkon tek vargu 18 dhe thot, po ta besoj këtë detyr, o Timote, biri im, si pas profecive që u bën që më parë për ty, që si pas tyre të bësh luftimin e mirë, duke pasur besim dhe ndërgjegje të mirë, sepse disa duke hedhur poshtë u bën lundërthyrje në besim. Tani më dëgjoni me kujdes. Kur dini jashtë vullnetit të Zotit, ju jeni gati për një lundërthyrje në besim. Zoti na ka dhënë një mënyrë të jetuarit. Kjo është mënyra më e mirë të jetosh sipas vullnetit të Tij dhe planit të Tij. Ti nuk mund ta përmirësosh planin e Tij. Prandaj, nëse zgjedhim të mos i bindemi atij dhe kështu marrim një rrugë tjetër, atëherë ania do të përmbytet. Pra, jeta juaj do të përfundoj në një katrahur të vërtet. Mund t'ja dini për një farë kohë, por si përfundim, pasojat e mëkatit do t'ju zënë. Tani le të mendojmë pak për idenë e ndërgjegjes për një moment. Pikë së pari është thjesht kjo. Zoti i ka dhënë gjithë secilit prej nesh një ndërgjegje. Është një dhuratë universale e Perëndis. Sepse çdo person ka nevojë për një ndërgjegje dhe çdo bebe që lind ka një ndërgjegje. Dhe ndërgjegja është si ai faktor moral, ai kapacitet brenda gjithë secilit që na bën të aftë të dallojmë ndryshimin midis të drejtës dhe të gabuarës. Ne vim në këtë botë dhe Zoti na jep gjithë secilit prej nesh pikërisht këtë ndërgjegje. Tani, çfarë do thotë kjo? Shikoni me kujdes. Kjo s'do thotë që çdo ndërgjegje ka të njëjtin funksion. Nuk do thot që kushdo që ka një ndërgjegje domosdoshmërisht
beson të njëjtën gjë. Prandaj ndërgjegja është alarmi që ndizet brenda nesh kur ne tundohemi të bëjmë diçka që nuk është e drejtë. Atëherë kur marrim drejtimin e gabuar, është ajo ndjesie brendshme e diçka e të gabuar, por vini re këtë. Ajo ndërgjegje. Shikoni me kujdes. Ajo ndërgjegje do të operojë sipas mënyrës me të cilën ajo është programuar. Gjithsecili prej nesh ka një ndërgjegje dhe gjithsecili prej nesh e ka programuar dhe e programon pikërisht atë. Ti thua çdo të thuash me këtë. Kur erdhe në këtë botë, për shembull, prindrit e tu të kanë thënë ty, "S'duhet ta bësh këtë, duhet të bësh këtë." Dhe nëse do që ti jesh ky lloj personi, atëherë ja se çfarë duhet të bësh. Ata filluan t'ju mësonin disa gjëra që nuk bëjnë pjesë në jetën tuaj. Madje ndonjëherë edhe t'ju disiplinonin në mënyrë që t'ju ndihmonin të kuptonit se ajo çfarë po thoshin për ta ishte shumë e rëndësishme. Dhe kështu, që të gjithë prindrit tan kanë përfituar pikërisht nga kjo mundësi dhe na kanë udhëzuar ne. Në këtë mënyrë ata kanë programuar ndërgjegjen tonë. Sepse fëmijët e vegjël pyesin ç'është e drejtë dhe ç'është e gabuar, dhe që kur janë shumë të vegjël, ju i thoni mos e prek atë vazo, sapo ktheni shpinën. Ata tashmë kanë bërë atë gjë. A ndihen fajtor? Po, sepse mami dhe babi u kanë thënë të mos e bëjnë, por megjithatë ata e bën. Kështu që të gjithë ne rritemi në atë tendencë brenda nesh për të bërë atë që duam në vend asaj që do Zoti. Kështu pra, gjithsecili prej nesh është programuar nga prindrit e tij. Ti mund thuash, "E po, dëgjoj. Prindrit e mi nuk më programuan sepse ata thjesht më ignoruan." Kjo është pjesë e programimit. Dhe së dyti, ata nuk më programuan sepse ata përdorën të gjitha llojet e gjuhës së pistë dhe flisnin për mashtrimin e njerëzve. Ata s'më programuan. Kjo është pjesë e programit të tyre. E vërteta është se ndërsa një fëmijë është duke u rritur, shikon prindrit e tij, dëgjon se çfarë bëjnë ata për njerëzit, për ata që i respektojnë, për ata që janë pleqt e kishës, dhe dëgjojnë gjithçka. E gjitha kjo depozitohet në mendjen e këtij fëmije të vogël. Le të shkojmë së bashku te kapitulli i parë i Romakëve, sepse është një kapitull shumë i rëndësishëm. Dhe ndërsa mendojmë për të gjithë idenë e ndërgjegjes dhe mënyrën se si programohet ajo, le të dëgjojmë se çfarë thot Zoti. Dëgjoni çfarë thot ai për njeriu. Kapitulli i parë i Romakëve. Ai thot në vargun 18: "Sepse zemërimi Perëndis zbulohet nga qielli për çdo pabesi e padrejtësi të njerëzve që mbysin të vërtetën në padrejtësi." Shikoni me kujdes, të gjitha vargjet janë të rëndësishme. Meqense ajo, ai tha se Zoti zbulon veten e tij, ai po shpreh zemërimin e tij, sepse vargu 19 thot që mund të njihet prej Perëndis është bërë e dukshme në ta, sepse Perëndia u a ka shfaqur atyre, pra në ndërgjegjen e tyre. Gjithsecili ka një ndërgjegje nga Perëndia, ata edhe mund ta shkatrojnë atë, por ata kanë një ndërgjegje nga Perëndia. Vini resh, thot ai, që nga krijimi i botës shihen qartë cilësitë padukshme të Perëndis, sepse ai është i shenjtë, i mëshirshëm, i dashur, i sjellshëm dhe kështu me radhë. Këto cilësi, fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij, duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij, që nga krijimi i botës shihen qartë me qëllim që ata të jenë të pafalshëm. Tani vetë krijimi është zbulimi i përgjithshëm i Perëndis për veten e tij. Ktu jepet zbulesa specifike e Perëndis. Ktu është zbulesa e shkruar e Perëndis. Zbulesa e përgjithshme e Zotit është natyra. Kështu ne vendosim për shembull se nuk ka Perëndi dhe besojmë në evolucionin. E vërteta është se Bibla vetë thotë se krijimi i dëshmon njeriu se ekziston një Perëndi. Kështu ai thotë se do të jenë të pafalshëm, sepse megjithëse e njohën Perëndin, ata e njohën Perëndin, nuk e përlëvduan as e falenderuan si Perëndi. Përkundrazi, u bën të pamend në arsyetimet e tyre, dhe zemra e tyre pa gjykim u errësua. Duke deklaruar veten të urt, u bën të marr dhe e shndruan lavdinë e Perëndisë së pakalbshëm në një shëmbëllim të ngjashëm me atë të njeriu të kalbshëm, të kafshëve katërkëmshë dhe rrëshqanorëve. Pra, në vend që të pranoni se kush është Perëndia, krijimin që ishte kaq i dukshëm, ata zgjodhën të veprojnë ndryshe. Dëgjoni çfarë thot ai. Keni kujdes si përgjigje ndaj mospranimit të ndërgjegjes së tyre, gjithashtu refuzimit për të dëgjuar Zotin kur u flet. Tre herë thot këtë në këtë kapitull, vargu 24, kapitulli 1. Prandaj Perëndia ja dorëzoi papastërtisë në epshet e zemrave të tyre për të shënderuar trupat e tyre në mes vetë atyre, që e ndryshuan të vërtetën e Perëndisë në gënjeshtër dhe adhuruan dhe i shërbyen krijesës në vend të krijuesit që është i bekuar për jetë. Herën e dytë thot kështu. Prandaj Perëndia i dorëzoi ata
në pasione të ulta sepse edhe gratë e tyre i shndërruan marrëdhëniet natyrore në atë që është kundër natyrës. Në të njëjtën mënyrë burrat duke lënë marrëdhëniet e natyrshme me gruan, u ndezën në epshin e tyre për njëri tjetrin, duke kryer akte të pandershme burra me burra, duke marrë në vetvete shpagimin e duhur për gabimin e tyre. Dhe ka nga ata njerëz që thonë se stili i moral i jetës s'është ndonjë gjë e madhe. Ja pra ku është dënimi hyjnor i Perëndis për stilin imoral të jetesës së tyre. Ky pra është dënimi i tij. Dëgjoni. Dhe meqense nuk e quajtën me vend të njëjni Perëndin, ata humbën pikërisht ndjeshmërinë e ndërgjegjes së tyre. Perëndia i dorëzoi herën e tretë ai thotë në një mendje të çoroditur. Dhe kjo është një mendje e cila nuk mund të marrë gjykime të drejta e të vërteta. Sepse është hallakatur për shumë kohë, për të bërë gjëra të pahishme, dhe pastaj përmend të gjitha mëkatet deri sa arrin në vargun 32. Por ata ndonë se kanë njohur dekretin e Perëndis, sipas të cilit ata që bëjnë gjëra të tilla meritojnë vdekjen. Jo vetëm i bëjnë, por gjithashtu i miratojnë edhe ata që i kryejnë. Dëgjoni me kujdes. Ai thotë se ata nuk kanë shfaqsim. Dhe këtu jepet ajo që dua të vini re. Në kompin ton po programohemi të pranojmë çdo gjë dhe gjithçka që kushdo dëshiron të bëjë. E gjithë ideja është kjo, e po është një vend i lirë dhe unë jam një njeri i lirë dhe unë nuk besoj në fe, nuk besoj në atë Perëndi dhe mund të bëj si të dua. Pra dua t'u tregoj se çfarë u ka ndodhur njerëzve që besojnë këtë. Por ne ndodhemi në pozitën më të rrezikshme që kemi qenë ndonjëherë për shkak se ne po riprogramojmë mendjet e të rinjve dhe të moshuarve një lloj. Të ulur para televizorit vit pas viti dhe pas viti, duke parë vazhdimësinë dhe duke parë si sillen njerëzit, mendoni për këtë. Çdo gjë duket kaq e lumtur, kaq e gëzueshme, kaq e mrekullueshme, kaq e begat, kaq e suksesshme dhe çdo gjë tjetër që është gënjeshtër e satanit. Dëgjoni, a mendoni se çdo gjë që shikoni ju vazhdimisht nuk ndikon në jetën tuaj? Sigurisht që ndikon. Ju ndoshta nuk dilni për jashtë për të vjedhur diçka, por ai është vetë fillimi i mendimit për të qenë të pandershëm. Ne mund të përmendim edhe çështjen e moralit ton. Ne ndodhemi këtu ku jemi, për shkak se ne filluam të riprogramohemi kur gjykata e lartë hoqi 10 urdhërimet nga shkollat tona. Dhe dëgjoni, fëmijët tan shkojnë në shkollë nëpër klasa çdo ditë. Ata nuk çohen dhe as nuk i citojnë më ato. Ata nuk i mësojnë për mënç ato dhe të thonë 1 2 3, por ata i hedhin një vështrim atyre. Ata i vështrojnë dhe vënë se thuhet mos vidh. Kjo është fjala e Zotit, mos vidh, mos lakmo, mos kryej tradhti. Thë ndryshe, ndodhet aty. Pra çfarë bëni? Nëse do të riprogramosh një kom dhe ta shkatrosh atë, riprogramo mendimet dhe ndërgjegjen e tyre. Që është alarmi më i mirë që ndizet kur ka mosbindje ndaj Perëndis. Të gjithë ne kemi një ndërgjegje dhe asaj mund t'i mbyllet goja, siç do t'ua tregoj më poshtë, ose mund të jetë shumë e fortë, ashtu siç Zoti do të jetë. Dikush mund të thotë, "Në rregull, e kuptoj këtë. Atëherë, cili është qëllimi i ndërgjegjes sime?" Shikoni me vëmendje, ju lutem. Qëllimi i ndërgjegjes tuaj nuk është që ndërgjegja t'ju drejtojë juve. Ti thua, nuk thon njerëzit dëgjojnë ndërgjegjen. Lëre që ajo të drejtoj. Është e vërtet, njerëzit thonë kështu, por nuk është ky qëllimi i ndërgjegjes tuaj. Nuk ekziston asnjë varg në shkrim që të thotë se ju duhet të drejtoheni nga ndërgjegja juaj. Për shkak se ndërgjegja nuk është e besueshme. Le të mendojmë pak në lidhje me këtë gjë. Do t'u jap 7 fjalë të ndryshme që secila prej tyre përshkruan ndërgjegjen. Dhe mund të shihni ndryshimin në ndërgjegjen e njerëzve. Numër 1 është ajo që Pali thot Timoteot. Këtu pra një ndërgjegje e mirë, tek e para e Timoteot, kapitulli i parë, vargu 19. Pastaj i flet sërish tek e dyta e Timoteot 1:3, një ndërgjegje e pastër, që është gjithashtu një ndërgjegje e mirë, ashtu si themi ne, një ndërgjegje e pastër. Dhe kur Pali po fliste me guvernatorin për jetën e tij në Rom, ai foli për ndërgjegjen e paqërtueshme. Tek veprat 24:16. Dhe tek e para e Korintasve, kapitulli 8, vargu 7 deri në 12, aty ku Pali po zbulonte dhe diskutonte idenë se një person mund të lëndoj ndërgjegjen e dikuj tjetër. Dhe kështu ai foli për ndërgjegjen e dobët, dhe pastaj Titi 1:15 përmend ndërgjegjen e ndotur, dhe mëtej edhe ndërgjegja e keqe, por duhet të ndalemi tek e para Timoteut, kapitulli 4, vargu 2, që flet për ndërgjegjen e mpirë. Kështu në kapitullin e 4, të së parës së Timoteut, a i thot,
dhe fryma e thot shkoqur se në kohët e fundit disa do ta mohojnë besimin, duke u vënë veshin frymëve gënjeshtare, ja çfarë po ndodh, dhe doktrinave të demonëve që flasin gënjeshtra me hipokrizi, dëgjoni me kujdes, të damkosur në ndërgjegjen e tyre. Dhe kjo fjalë, damkosje në greqisht, është kataraiz. Pikërisht nga ne marrim fjalën të digësh diçka ose ta përcëllosh. Nëse merr një letër prej dyllit dhe vendos një hekur sipër saj, ajo zhduket, aq e pata. Pra, ajo çfarë ai thotë është shumë e thjeshtë. Dhe kjo është ju nuk mund t'i besoni ndërgjegjes tuaj pa ekzistuar disa gjëra të vërteta. Dhe pastaj le të mendojmë pak për këtë, si vallë arrin një person deri në këtë fazë? Duke i thënë po mëkatit, një po e vogël, po, derisa më në fund ndodh ajo që priti. Për shembull, shumë prej nesh në një pikë të caktuar në jetën tonë janë të nduar. S'mund të them që është gjithmonë e vërtetë. Nuk kam ndonjë person të veçantë në mendje, thjesht po them, për shembull, të gjithë jemi të nduar të bëjmë gjëra çfarëdo që mund të kenë qenë ato. Nëse do kishim dëgjuar ndërgjegjen tonë si fëmijë të Perëndisë, ne do të veproni më mirë. Kështu pra, mënyra si njerëzit zihen në grack, për shembull, qoftë nga drograt apo çdo gjë tjetër, pra është duke bërë diçka që e cënon ndërgjegjen e tyre. Dhe ata mund thonë, o Zot, më vjen keq, dhe ata e shkeli sërish, o Zot, do të doja të mos e kisha shkelur këtë herë. Dhe si përfundim, pas një farë kohe, ata e kanë shkelur aq herë ndërgjegjen e tyre. Dhe zilja paralajmëruese e ndërgjegjes dëgjohet gjithnjë e më pak, derisa një moment ata as nuk dëgjojnë më. S'mund ta dëgjojnë. Arsye pse nuk mund ta dëgjojnë është sepse mëkati i tyre për një periudhë të gjatë kohore ka mbytur ndërgjegjen e tyre sa që ata s'mund ta dëgjojnë më ziljen e alarmit të tyre. Dhe kështu ata mund të thonë, e po, pse vallë spi do të çfarë dua? Pse të mos spi drogë? Pse s'mund ta bëj këtë? Pse s'mund ta bëj atë? Ja mbyllin gojën ndërgjegjes së tyre. Është vërtet e rrezikshme. Nëse ti vazhdon të mëkatosh në çfarëdo lloj mënyre dhe vazhdon dhe vazhdon dhe përsëri vazhdon, sepse në këtë mënyrë po ja zë frymën ndërgjegjes tënde dhe pas një farë kohë ajo nuk do të thotë më asgjë. Ja pra në zgjendje ndodhemi në mas të madhe në vendin tonë. E mira njerëz sot mund të gjenden në mes të një katrahure të madhe. Dhe kjo ndodhi pikërisht sepse të gjithë njerëzit u thanë se çdo gjë ishte në rregull, por ndërgjegja e tyre u tha jo. Miqtë e tyre thanë po, ndërgjegja e tyre tha jo, miqtë e tyre thanë po. Siç e shihni të gjithëve na duhet të marrim vendime. Kur dikush ju tundon të bëni atë që është e gabuar dhe zilja e alarmit bie, gjëja më e keqe që mund të bëni është t'ia mbyllni gojën ziles. E gjithë çështja është se ndërgjegja ndodhet aty për të na mbrojtur dhe ju nuk duhet t'ia zini frymën. Megjithatë shumë njerëz veprojnë kështu. Tani, pyetja ime fillestare ishte, a mund t'i besosh ndërgjegjes tënde nuk duket kështu? Ti thua, mirë, po nga ndryshon ndërgjegja nga fryma e shenjtë? Ja ku është ndryshimi? Shpirti i shenjtë është ai që na bind neve për mëkat. Shpirti i shenjtë punon në ne në ndërthurje me ndërgjegjen tonë me të cilën jemi lindur. Shpirti i shenjtë ndodhet aty për të na dhënë ne drejtim. Atëherë kur ndërgjegja jonë për ndonjë arsye shpërthen, dhe shpirti i shenjtë është ai që interpreton atë çfarë thot Zoti, për shembull për shkak se ndërgjegja ime po më lëndon dhe më mërzit gjithashtu në këtë pikë. Çdo gjë që kam thënë ose çdo gjë që mendoj për të bërë nuk është e drejtë. Shpirti i shenjtë ndodhet aty të më drejtojë, të më ndihmojë, të më inkurajojë të bëj gjën e duhur. Pra, pyetja është kjo: a mund t'i besosh ndërgjegjes? Nëse do të votonim tani, numri i votave do të ishte 100%, jo në fakt. Por ajo që duhet ju tregoj është kjo. Po, ju mund të besoni në disa kushte të caktuara. Unë do t'ju jap 7 arsye, të 7-ta këto janë shumë të rëndësishme. Nëse do t'i besosh ndërgjegjes tënde, mbaj shënim, ato do të shfaqen në ekran. Numër 1. Ti mund t'i besosh ndërgjegjes tënde kur Krishti është bërë shpëtimtari yt dhe Zoti yt. Kjo do të thotë se ti pranon se kush është Zoti. Ti beson se biri ti erdhi në tokë dhe shkoi në kryq. Pagoi borxhin tënd të plot dhe tani ti e ke pranuar si shpëtimtarin tënd dhe si një mënyrë jetese. Numër 2. Mund ti besosh ndërgjegjes tënde. Atëherë kur fjala e Perëndisë është baza për sjelljen tënde. Pra ti mund ti besosh ndërgjegjes tënde atëherë kur fjala e Perëndisë është baza e sjelljes tënde. Ky është vetëse numri 2.
Numër 3, kur ti ke një dëshirë të fortë për t'u bindur Zotit, atëherë ndërgjegja jote dhe fryma e shenjtë bashkëveprojnë për mirë, në mënyrë që ti të marrësh vendimin e duhur. Kur ke një dëshirë të fortë, ti bindesh Perëndisë. Dhe numri 4 është atëherë kur ti merr vendime duke u lutur. Pra këtu është një mundësi, kur ti duke u lutur me parasysh se si fëmijë i Perëndisë dëshiron të jesh i bindur ndaj Perëndisë, atëherë mund të besosh ndërgjegjes tënde sepse ndërgjegja do të dërgojë sinjale të sakta. Dhe numri 5 pak më i gjatë. Atëherë pikërisht kur ndërgjegja jote lëshon më njëherë zilin e alarmit, kur ti po mendon për të marrë një drejtim apo veprim të gabuar, kur ndërgjegja jote ndez më njëherë zilin e alarmit, kjo është një shenjë e mirë. Është aktive, funksionon, është vigjilente e mpret e ndjeshme. Ndërsa je duke marrë parasysh një drejtim, mendim, apo veprim të gabuar. Numri 6, ti mund të besosh ndërgjegjes kur ti ndihesh fajtor me njëherë për mos bindjen tënde. Ti thua, o, mirë, kjo duhet këtë ndodhur dje. Jo. Ti mund të besosh ndërgjegjes tënde kur ndihesh fajtor me njëherë pas mos bindjes, sepse gjithashtu kjo është edhe vepra e shpirtit të shenjtë. Dhe së fundmi, kur ndihesh i detyruar të pendohesh për mos bindjen tënde. Nëse nuk ka imponim, unë nuk e kam fjalën për një sugjerim, të jesh i detyruar do të thotë të kesh një dëshirë të fortë, urgjente dhe dëshirë të ndihesh presionin e saj. Kur ti ndjen presionin e rrëfimit dhe pendimit aty mëkati më njëherë, atëherë mund t'i besosh ndërgjegjes tënde. Pra, le t'ju bëj këtë pyetje. Çfarë po ndodh në jetën tënde pikërisht tani? Që ti e di që s'është në rregull. Si po merresh ti me të? Apo përpiqesh ta shpjegosh? Ose po përpiqesh ta largosh me pije? Apo ta largosh me drogën? A mos po dëgjon mësime të rreme? Mos po dëgjon miqtë e tu të cilët nuk janë të tillë nëse të joshin të bësh të këqija? Çfarë po bëni për ndërgjegjen tuaj? A mos vallësh mbytur aq shumë sa që ju nuk e dëgjoni më? Atëherë bëj vetes këtë pyetje. Apo jeton në mosbindje ndaj Perëndisë? Apo dhunon ti të 10 urdhërimet? Apo injoron ti ligjet e Perëndisë? Atëherë si e shpjegon ti këtë? Është një lloj sikur të largohesh nga timoni i anijes në një stuhi dhe anija juaj do të përmbytet. Perëndia duhet të jetë piloti juaj, përndryshe ju do të fundoseni. Dhe ndërgjegja juaj është zilja e alarmit dhe është radari i jetës suaj për t'u drejtuar juve saktë. Nëse kur më parë si keni besuar Jezus Krishti si shpëtimtarin tuaj, shënojeni mirë këtë. Ju nuk më besoni sot, unë e kuptoj këtë. Ju e vini në dyshim, e kuptoj dhe këtë. Por të pak të më dëgjoni. Do të pësoni një fundosje të anijes në jetën tuaj. Nuk ka rëndësi sa para keni, kush jeni, cila është pozita juaj, e shumë si këto. Mëkati është mëkat, dhe paga e mëkatit është vdekja. Ne korrim atë që mbjellim më shumë se mbjellim dhe më vonë se sa mbjellim. Dhe kjo duhet të kumbojë në zemrën tuaj, nëse me gjithë zemër dhe të vërtet doni të bëni atë që është e drejtë. Lutja ime për ju sot është që të pranoni pozitën ku ndodheni në marrëdhënie me Perëndin. Dhe thjesht të thoni, Zot, kam dhunuar ndërgjegjen time se kam dëgjuar frymën e shenjtë dhe un kam zgjedhur të bëj atë që un doja. Dhe Zot, jam përpjekur të ambroj veten dhe jam përpjekur të arsyetoj e vërtetoj që kam të drejtë. Por ti e di që un s'kam të drejtë. Nëse dëgjoni, nëse nuk jeni të gatshëm, të jeni të ndershëm për të përballur pikërisht me fjalën e Perëndisë, me veprimet tuaja, atëherë ju jeni të pandershëm. Ju nuk jeni të vërtet as me veten tuaj dhe jeni gati për të përmbytur. Ti thua, po si vallë mund ta ndryshoj këtë? Fillojeni me këtë. Prano mëkatin tënd përpara Perëndisë, kërkoj atij të falë dhe të pastrojë. Dhe thuaj Perëndisë pikërisht, Zot, unë dua atë që ti do. Kërkoj atij të falë mëkatet e tua dhe pranoje vdekjen e tij në kryq, Jezusin, si shpëtimtarin tënd. Ai pagoi borxhin tënd të plot.
Pranoj si shpëtimtarin dhe Zotin personal të jetës tënde. Dorëzoja jetën, Zot, jo ajo që dua unë, por ajo që do ti. Më drejto mua, më jep drejtimin për jetën time. Dua jetën më të mirë, Zot. Ja ku jam. Çdo bëj ai, ai do të falë dhe do të pastroj. Po pastaj çdo të ndodh, fryma e shenjtë do të filloj të riprogramoj mendimet tuaja. S'do të pëlqej më disa gjëra që më parë të pëlqeni, s'do dalësh me disa njerëz që më parë dili, s'do shkosh më në disa vende që më parë shkoje, nuk do marrësh pjesë në disa gjëra që më parë të i bëje. E di çfarë, ai do të zëvendësojë të gjitha këto me diçka të mirë. Dhe ndërgjegja jote do të jetë e pastër, e mirë, e shëndetshme dhe e fortë. Ti do të jesh më i lumtur dhe do të kesh më shumë gëzim dhe më shumë paqe. Ti do të kesh më shumë siguri dhe do të kesh një marrëdhënie me Zotin që s'e ke pasur kurrë më parë. Jeta juaj do të ndryshojë për shkak se keni lejuar frymën e Zotit të fillojë riprogramimin e tij në jetën tuaj. A jeni të gatshëm ta bëni këtë? Nëse jo, atëherë një ditë do të përballeni me vdekjen. Pashmangshmërisht. Dhe ania juaj do të jetë fundosur në ishullin e mëkatit tuaj, në mosbindje dhe rebelim ndaj Perëndis. Çfarë tragjedie. Nuk ka pse të jetë kështu. Por ty të duhet të marrësh një vendim, dhe lutja ime për ty në këtë moment. Dhe kushdo qofsh ti, qofsh këtu apo diku tjetër atje për te, është që të jesh i zgjuar mjaftueshëm për të dëgjuar frymën e shenjtë që po flet pikërisht në këto momente. Sot është dita, tani është koha për t'ia dorëzuar jetën tënde Krishtit. Kjo është lutja ime për ju. Dhe o Atë, ne të jemi mirënjohës që ti kurr nuk e hedhur asnjë poshtë. Dhe nuk ka rëndësi sa thellë jemi zhytur në mëkat, apo se çfarë ka ndodhur më parë. Nëse dëshira jonë është që të shpengohemi, të shpëtohemi, të çlirohemi, të lirohemi, të falemi, të pastrohemi dhe që të kemi një jetë të re, ti je gjithmonë aty për të na dhënë. Dhe unë lutem që çdo person që po dëgjon këtë mesazh të jetë i sinqert në zemër, të ndaloj së mashtruari veten e tij, të ndaloj së gënjyeri veten dhe të filloj të përballet me realitetin. Ti besoj Zotit Jezus Krisht si shpëtimtarit të ti. Dhe ne të falenderojmë për këtë në emrin e Jezusit. Amen. Për të gjithë ju shikues që jeni prekur sot, Radio Shtati u jep mundësinë që të merrni falas Liberty-n e Dr. Charles Stanley, e vetmja derë për në qiell. Sipas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Biblia thot sa e ngushtë është dera dhe sa e vështirë është udha që të çon në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Besimi tek Jezus Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje të këtij libri, ju lutem na shkruani në adresën Radio Shtat, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose na dërgoni një email në info@radiovis7.net. Ju mund të dëgjoni programet e Dr. Charles Stanley çdo të shtunë dhe të diel në orën 9:19 në Radio Shtat. Në frekuencat në Tiranë 97.7 FM, në Lushnjë dhe Fier 88.2 FM, në Elbasan 102.3 dhe në Shkodër Radio Shtat Nord në 97.5 FM. Na shkruani dhe tregoni nëse ky program e ka prekur vërtet jetën tuaj.